Nëse nuk trajtohet si që duhet, hipertensioni mund të transformohet në një problem mjafës shqetësues madje katastrofik. Mund të shkaktojt diabet, sëmundje kardiovaskulare, probleme me aftësine trurit dhe sëmundje të veçkave. Dhe ja se si uh, mund të ulni tensionin nëpërmjet hapave të thjeshtë. Ndryshimet e vogla që luajnë rol të madh në uljen e tensionit. Ulja e tensionit të lartë nuk kërkon ndryshime madhore në stilin e jetesës. Mjaftojnë hapa të vegjël për arritje të mëdha në këtë mision të rëndësishëm për shëndetin. Humbisni peshë. më tani, ekspertë thonë se rënja nga pesha është hapi më efikas për uljen e tensionit të gjakut. Sipas ekspertëve, edhe humbja e 2 kilogramëve mund të ulë tensionin. Ledzoni etiketat dhe hish një krypën, që është një ndër produktet më t'inzare që ne i gjejmë në tryeza tona. Ushimet industriale që blejnë në supermarkete janë të tejmë bushura me kripë. Sasia e rekomanduar ditore e kripës në fakt për njerëzit që vuajnë nga tensioni lart i lartë i gjakut, duhet të jetë pra më vogël se sa e njerëzve të cilët nuk vuajnë nga këto probleme. Ndaj është e rëndësishme dhe ekspertët theksojnë që kur blini ushqime të gatshme të lexoni me kujdes etiketat që të zbuloni sasinë e vërtetë të kripës. Lëvizi sa më shumë, që do të thot, bëni aktivitet fizik të pak të në në ditë, po ashtu zini aktivitetin e preferuar fizik dhe lëvizin të mirë të shëndetin. Të shëndetit. Ngritja e peshave të lekta është një aspekt i rëndësishëm i aspektit i aktivitetit fizik. Gratë humbasin shumë masë muskulare me kalimin e moshës, ndaj ngritja e peshave është e domosdoshme për imëkëmbje. Kini kujdes me alkolin. Pyrja e epër dhe shpesh alkolit rritë ndjeshëm tensionin e gjaku nda ekspert të rekomandojnë që të tregoni kujdes dhe stresi. Hormonet e stresit ngushtojnë kushtojnë enët e gjakut dhe rrisin tensionin. Stresi i vazhduesh mund të nëzis vese jotë mira që rezikojnë shëndetin kardiovaskular. Këtu përfshiet ngrënje të e për gjumi i pakët apo abuzimi me substancat të ndryshme dhe alkolin. Kjo është rësue përse eliminimi stresit duhet jetë prioriteti juaj radhës.